Kosova javet e fundit u bë një koqire shumë zyrtareve të lartë nga shtetet e bashkimit evropian. Vetëm të martën krerët shtetror pritën tre vizitor të rëndësishëm. Përveç ambasadorit austriak, krye parlamentari Glauco Njufca priti në takim delegacionin për çështjet evropiane të parlamentit të Kroacisë, si dhe ish-ministrin e mbrojtjes së Gjermanisë, Rudolf Scharping. Vizitat e shpeshta nga zyrtarët e lartë të shteteve të BE-s po vlerësohen pozitive për vendin. Sipas shoqërisë civile, këto vizita ndërlidhen me ngjecje në procesin e dialogut. Mendoj që këto vizita që janë të zhvilluar së fundi në Ballkan, jo vetëm Kosovë, por edhe në Ballkan, sepse shumica e këtyre vizitave nuk janë ndalë vetëm Kosovë, por kanë zhvilluar në tërë këto ballkanik. Mendoj që ka një ndërlidhje pak me situatën e luftës në Ukrainë, njëkohësisht me tendencën që sa më shpejt me kthy procesin e dialogut dhe sa më shpejt me pas mundësi me arrit një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë. Ai tha se qëllimi kryesor i zyrtarëve që vinë është që ta shtyjnë Kosovën të kthehet në tryezën e dialogut me Serbinë. Ajo që mund të themi që është pozitive, është për shkak se kohëve të fundit kemi pa që zyrtarë që vinë nga shtetet e bashkimit evropian, siç ishte çështja e kancelarit të gjerman, apo edhe zyrtarëve të tjerë, ose sot që u miratu një deklaratë në Parlamentin Evropian, pra po flasin tashmë për një marrëveshje, edhe zyrtarët e bashkimit evropian, ose të shteteve që janë të bashkimit evropian, po flasin për një marrëveshje, e cila duhet përfundoj me një urë reciproke, që deri më tash këtë kanë thënë vetëm shtetet e bashkuara të Amerikës, tash kjo është rritë edhe te disa vende të bashkimit evropian, kjo mendoj që është pozitive. Po krye fjala e këtij takimi prapë ose prapë është çështja e dialogut. Procesi i rëndësishëm për vendin, përveç dialogut, njohësit e politikës së jashtme, thonë se është edhe çështja e liberalizimit të vizave, ndaj vizitat e shpeshta tregojnë rezultate angazhimit edhe sa i përket kësaj çështje. Vendi brenda 10 ditëve është vizituar nga rreth 6 zyrtarë të lartë të shteteve të Bashkimit Evropian.